të zotit Kurti dhe krijimit të qeverisë re. Por në të ardhmen, mos të harrojmë, unë nuk shovija atë kuqe të asnjë subjekt politik në një bashkëqeverisje të mëshme. Ma shumë do tjetë, domethënë, betejë koncepteve, situata që do ndodhë tashmë e Kosovë, sidomos në raport me dialogun me Serbinë, sa do të jemi na rezistent në krimin e asociacionit, a do të nënshtrohemi përballë presionit, sepse ka presione, e që aleanca është e gatshme mu largu dhe mi që vemi zgjedhën në çdo minutë, në rast se ne ndërtojmë ose krijojmë asociacion para se me pas një njohje finale të Serbisë, para se Serbia me heke nga kushtetuta e Serbisë Kosovën si pjesë të saj, do me thonë, këtu jemi në një situatë që tashtë, po thëmë edhe ajo, marxha, diferenca e subjekteve politike mund leviz dhe i në zjedhë dhe asha. Në rrasë që ne jemi konsistent dhe e rrujmë këtë substancuarë po flasim e i kemë qëndrime publike, atër mund këtë një ndryshim edhe në teren saj për këtë elektorat. Do me thënë... Por që vetë vendosja është parti serioze edhe ajo i din këto... Këto kuptime, i den këto tema edhe është shumë aktive. Do me thënë, në qofë se mund t'jemi direkt për interesat të publikut që ka, që është jashtë zakonisht me sy e me vesh, ndjek edhe lëvizjet vogla. Do me thënë, tim thua mua Daud që AK-ja e ka shumë të lehtë që për një arsye si asociacioni, ose diçka tjetër, me shumë lehtësi e qonë Kosovën në zgjedhje, po? Absolut, në çdo moment, në çdo situatë. Edhe kjo nuk është që ne e themi publikisht, po këtë e themi edhe në tavolina me partnerët tanë, se çdo lëshim pen këtë drejtim, ne nuk kemi pjesë e këti ekzekutivi dhe natyrisht dhe bëjmë tiri për zgjedhje. Por unë mendoj që edhe vetë partneri jonë i koalicionit, kryeministri Hoti e din këtë fakt, e din peshen, shka do me thonë, e din mashtrimet që ka ndodhë në kaluarën, i din marveshjet dhe pa numër ta që i kemi me Serbinë që i sem implementu asë për safermi në pjesën e Serbisë, pra ne nuk kemi asë një obligim që të shkojmë në marveshjet teknike tjera, ta dëmtojmë shtetin tonë dhe prap dalim të rëndë kërkojmë votë. Pra dhe me thonë asë moralisht, asë politikisht, nuk mund të jemi pjesë për bashkët e një koalicioni në rrasë se pranohet këtë asociacion para një ojës rëzibrok. Atere. Dhe që delë jashtë a kushtetu të gjithë mund. Kjartë, Zoti Hoti ka deklaruar se aji është kunder sjelljes asociacionit komunave serbes, një diskutim para se t'i kërkojët Serbisë që t'bë një njohë.